Vjojnë kontrollet ndaj subjekteve që ushtrojnë aktivitet përgjatë bregdetit. Strukturat e zbatimit të organeve tatimore vetëm në një muaj përgjatë bregdetit të jugut kanë kryer në total 494 kontrole, nga të cilat 225 subjekte kanë rezultuar me shkelje tatimore me vlerë rreth 8.4 milion lek. Burime zyrtare thanë se janë intensifikuar kontrollet në subjekte turistike, të cilat kryejnë aktivitetin ekonomik në Vlorë, Radhim, Orikum, Llogara, Drimadhe, Sjal dhe Palas. Shkeljet më të mëdha të konstatuara lidhen me moslëshimin e kuponit tatimor, subjektet e paregjistruara si dhe mallra të pashoqëruara me dokumentacion tatimor. Kontrollet dhe penalitetet për përdorimin e pajisjeve fiskale për subjektet e kontrolluara ka rezultuar me një rritje të xhiros me 42% dhe numri i kuponave me 47%. Kjo e krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Gjithashtu kontrollet e ushtruara kanë ndikuar edhe në rritjen e numrit të punësuarve të regjistruar. Administrata tatimore është e angazhuar për të vijuar kontrollet dhe verifikuar nga afër situatën në të gjitha zonat turistike të vendit në mënyrë që të shmangen abuzimet me turistët.